Selanik, 300 sulmuan dhe vran gruan fatkeqe në Neshoruda të Selanikut. Ajo ishte nën e dy fëmijëve dhe ndodhi në oborrin e shtëpisë së saj. 300 arritën të hidheshin nga shtëpia ngjitur ku jetonin dhe u gjendën përballë me 50 vjeçaren. Gruaja që shihni në foto nuk arriti të shpëtonte. Kafshët e egra e sulmuan dhe e hodhën në tokë. Ato kanë vazhduar ta kafshojnë derisa viktima dha shpirt. Sipas informacioneve të marra, gruaja është sulmuar teksa ka dalë në oborrin e saj. Pronari I qenve që jeton në vendin fqinj u arrestua dhe thotë se është I shokuar. Transmeton Shikopik News. Ai pritet të përshkruajë ngjarjet nga këndvështrimi I tij, ndërkohë që komuniteti lokal në Neohorudhe Selanik është I irrituar. Ndërkohë që fqinjët thonë se ata ishin qenë të egër, lenin shumë dhe në përgjithësi banorët kishin frikë për tyre. Policia ka vijuar me arrestimin e pronarit të qenve, I cili pritet të jap deklaratën e tij në rajonin e Oreo Castro. Policia shtetit tha se ka marrë përsipër hetimet për vdekjen e tmerrshme të 50 vjeçares. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë.